17 maj është dita botërore ndërgjegjësimit ndaj hipertensionit dhe në sloganin No Your Number, sënimi është ndërgjegjësimi i popullatës kudo në botë ndaj kësaj sëmundje dhe mënyra më e mirë është kryerja e kontrolleve të rregullta të tensionit. Të dhënat zyrtare të sëmundshmërisë në vend tregojnë se hipertensioni apo tensioni arterial është një nga diagnozat më të adresuara nga mjekët e shërbimit shëndetësor parësor në vend. Problemi është se bazuar në statistikat e mbajtura vjet të re që vetëm 1 në 3 persona që janë në dieni për hipertensionin e mbanin sëmundjen në kontroll ndërsa 2 të tjerët jo. Por kështu vetëm 1 në 3 persona është i diagnostifikuar, pra e di që vuan nga hipertensioni ndërsa 2 të tjerë nuk e din që vuajnë nga kjo sëmundje, pra janë të padiagnostifikuar. Kjo do thotë se shkalla e sëmundshmërisë me hipertension në Shqipëri është e lartë ndërsa kujdesi nuk është në nivelin e duhur. Këtë e pohojnë edhe qytetarët të cilët thonë se zbuluan sëmundjen fare rastësisht. Ndërsa mjekët shtojnë faktin se ka filluar ndërgjegjësimi i popullatës në lidhje me këtë kontroll, por ende mbetet i vakët. 15 vit, 23 ka patur më, 63. Marr mjekimin në tonë. Mbiet fik çu më. Ka rënë 3-4 vjet pik. Çfarë më? Kurohen me të shoqë. 7. Një dhimbje të kokës në edhe në vizitat zbuluat tensioni. Tani mjekohesh? Mjekohem për ditë. Mraj frakt mua në aty e zbulova, si mraj frakt e zbulova. Pra ti nuk ishe kontroluar më përpara? Nuk ishe kontroluar më përpara. Mraj frakt edhe me tension vazhdoj gjithmonë. Heri lartë, heri ullë, dhe zë i kimi fajt vetë, du të kontrolohesh, si ta eliminosh. Ne shko shkur s'ka që labo në mjeku mu. Do të shku ma parë. Nuk e mendojmë që jemi smurë. Kur na rëndon të herë, pas e themi orë, pa di qka kemi. Shko, vizitova ke mjeku, ku di unë për qëfar shko, ma di tension, e tha jeme tension. O, kom kokru në dhe e ma normal. Mirë është dhe që jenë vite paktat, bo që jenë analizë për gjithme. Ja, nuk shkojmë, e në nëvirësojmë. E në nuk, 15.000 lekë atje nuk vemi jenë vitë. Ashtu. Po gara se që i bëjmë në analizë, po jo të përgjithshme, nuk i bëjmë mirë të përgjithshme. Kjo sëmundje sipas të dhënave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë është vrasës i parë në botë. Hipertensioni njihet zakonisht si presioni i lartë i gjakut dhe është në gjendje shëndetësore kronike, në të cilën presioni i gjakut qëndron i lartë, pra tensioni i lartë i gjakut ose hipertensioni. Ndodh kur presioni i gjakut rritet në nivele jo të shëndetshme. Mendohet se në pjesën më të madhe të rasteve shkaki hipertensionit është një çrregullim në nivel qelizor që shfaqet me kalimin e moshës. Kjo e bën hipertensionin, sidomos në stadet e avancuara, një sëmundje të trajtueshme, por që kërkon mjekim të vazhdueshëm.